Users to settings. Po bëm kreativ më mirë. Bëm kreativ. Kreativ, ha. Edhe së më rrasin të orë. U skeleton. Së shumë gjëra. Skeleton. Skeletonat janë të këshinë. Në gjynë këshu me hark ose me shigjet. Y, ti vinë një më qenë të? Dhe ti dhe keshë edhe jenë. Që dhe këtë jenë. Caio em Júlio. Não é Júlio? Ups, é por isso que eu tenho uma inicia eu. Entrou no cut. Si për ka bu njëre se kam qëtu lujt me shokët e mikëshu një loj. Unë kam qëtë hacker i shoku im ka qëtë nubi dhe një shoku tjetër ka qëtë gudi dhe një god dhe më thërë zotit dhe në shifte këti nga si për një bërë në qëtë lujt. Kjo ajo aty është pia imi që kjo është pia këtu është pi që i kam bo me diamant edhe është super shpi që i kam bo këtu në tokë në mësa në brënda malu dhe kjo është pia ime kjo është pia ime dhe tu të qese kam put kam fut gjithë të kolla, gjithë të gjëra që mund të bëj gjëra, që mund të bëj qërën, që mund të bëj dhe jo, s'ka që si, unë i kam gjithë të gjëra të përtoj. Ok, tá bem, tá bem, tudo é um pouco...
pas belle, mais une fois qu'on dit, ma pas deux verres, mieux pas.